Fundjava ka shtuar fluksin e pacientëve të vegjël në pediatrinë e qendrës spitalore universitare Nën Tereza, si dhe qendrat shëndetësore për shkak të virozave, por edhe qarkullimit në masë të variantit të ri Omicron. Mjekët pediatër tregojnë se cilat mosha janë më të prekura, si dhe simptomatikën. Ne kemi një rritje të rasteve, rritje të shifrave, rritje të virozave, janë bërë bashkë tani në fakt COVID-19 varianti Omicron me virozat të stinës, vazhdojnë qarkullojnë në fakt virozat rrugëve cipërme respiratore. Mund të kenë koll, mund të kenë rrufën, mund të kenë dhimbje në fytyt, mund të kenë dhimbje në kokës, pak a shumë simptoma që pastaj mund të ngatërrohen edhe mund të jenë thuajse të njëjta edhe me COVID-19. Në fakt neve kur bëjmë tamponet, ato që janë me temperaturë të larta kaq që dalin pozitiv, kaq që dalin negativ, që mund të jenë thjesht viroza. Viroza në fakt që shkojnë disa ditë, që mund të shkojnë 4 ditë, 5 ditë, madje edhe më tepër. Tani mund të them që janë të gjithë të prekur, pra që nga çerdhet, që nga kopshtet, që nga shkollat, sigurisht vazhdojnë të jenë transmetues, edhe bartës edhe transmetues. Të bësh diferencën mes COVID-it dhe virozës së stinës është e vështirë. Është e vështirë në fakt, megjithatë nëse janë infeksione rrugëve të sipërme respiratore, diferenca me COVID bëhet sigurisht, sepse nëse është një temperaturë e lartë dhe mund të jetë një bajam i qelbëzuar, sigurisht që bëhet diagnoza nuk është e nevojshme. Jo çdo fëmijë ne ju hapim rapid test. Mosha 0 deri në 1 vjeç preken shumë të bebet e vogla nga bronkiolitet. Nëse është një Omicron, mund të shkojnë 4 ditë, 5 ditë, mbas edhe më tepër. Nëse është një situatë virale dhe me këto temperatura të larta që un them, mund të shkojnë 5 deri 6 ditë dhe pastaj fillon një zbritje. Mjekja Brati liston medikamente që mund të merren në rast kur fëmia është i prekur nga virozat. Viroza që është shumë e vështirë dominohen edhe me antipiretik, qoftë me paracetamolin, qoftë me ibuprofenin. Dhe ajo që ne në fakt të bëjmë shpesh apel prindërve, po dhe të rriturve është që të bëjmë kujdes, të mbajnë kontakt me mjekun. Ndërsa në urgjencën e pediatrisë në QSUT në të dyja ditët e fundjavës, kanë kërkuar trajtim mjekësor rreth 600 pacientë. Jo, jo, kam një anë.